I shpenzon një shumë 30, 40, 50 milion euro për një sulmues që garanton 25 gola në sezon, që është minimalja 25 gola. Tani, një sulmues i cili në pikën e tij më të fort, le të themi në kulmin e karrierës, kur duhet ishte minimalisht me dy shifra, qoftë për asist edhe për gola, ka vetëm një gol. Dhe ti pretendon ta shesësh 35 milion euro, atëherë legjitimojmë edhe çmimet 1 miliard euro që vë Barcelona klauzola për një lojtar që bën një ndeshje. Edhe thot ky ka klauzolën 1 miliard euro. Po futbolli nuk është i tillë, Esmeralda. Nuk mund të luash një ndeshje edhe më pas gjithë jetën ti e ke vlerën 35 milion euro. Duhet të kesh vazhdimsi në atë çështje. A nuk mund të shpërthej broja siç shpërthej Haaland te Dortmundi? Haalandi erdhi nga Salzburgu me 40 ndeshje të luajtura me 42 gola të shënuar. 40 gola shënuar, kjo pra, është vërtet. Haalandi e kishte rrugën gjithkohës në ngjitje, kurse broja shpërtheu, bëri disa paraqitje të mira te viteshe dhe pas viteshes dhe dy ndeshjes me kombëtaren, se vetëm dy ndeshje ka bërë me kombëtaren dhe ato në mënyrë individuale kundër Hungarisë, nuk ka bërë më asgjë dhe në këtë pikë vlera jote në Transfer Market automatikisht bie. Sepse, bie. Po t'jap një rast konkret, është një sulmues i cili luan të Stuttgarti, si vjet, Gjirasi, i cili ishte i vetmi që mendoj se mund të rivalizon të Kane-in në fillim të kamenadit me gola, dhe vlera e ti nga 5 milion euro shkoj 17, kura i arritit shënon dhe disa gola. Një dëmtim që psoj dhe e la jashtë fushave për 2 muaj, ja uli vlerën 10 milion euro, pra, edhe pse ai këtë sezon ka shënuar 20 e kusur gola, sërish vlera e tij ka rënë për shkak të mungesës së tij për gati 3 muaj në fushat e futbollit. Si mundesh ti ta vlerësosh një sulmues, kushdo qoftë ai, nuk kam asgjë me Armando Brojën, ta vlerësosh një sulmues duke ndejt në stol apo duke ndejt në tribunë pa shënuar fare me golat e vitit 2021 me një vlerë që për mua është jashtëzakonisht e lartë. Unë gjykoj që në kombëtaren tonë të futbollit lojtari më i shtrenjtë është Jim City dhe nuk e kalon 20 milion euroshin. Tani të flasësh për brojën 35, 40, 50, më duket pak, jo pak, po më duket shumë e fryrë. Rali Madridit ka bler Vinicius Junior 25 milion euro. Lori, kam një pyetje për Zhegrovën, se shumë flitet edhe për të, se mund të lëviz. Tani më falë që po ta them dhe këtë se po ndërhy. Nëse broja vlen 35 milion euro, Zhegrova vlen 350 milion euro. E ku i valente? Tani çfarë do të thënë? Di Chelsea, nuk e di. Jo se di Chelsea, unë di shifrat që ai sa ka shënuar, çfarë ka bërë, sa herë ka asistuar, çfarë bën fushën e lojës. Ndërkohë, zotria në fjalë nuk luan fare, e vlen 35 milion euro. Ky tjetri luan, performon jashtëzakonisht mirë, shënon, driblon, asiston, bën gjithçka mirë në fushën e lojës, ka kërkesa nga ekipet më të mira të Evropës dhe vlen 15 milion. Po tani se kuptoj se si vendosen këto çmimet. Duket si Qesharake. Do thot, dalën edhe prej klubin klub, nuk e di, mirë po pajtohëm me letjo nëse për këtë tyre shmimeve. Për Zhegrovën, brëm ishte edhe ceremonia e zjedhe të futbolistë më të mirë në Francë. Zhegrova ishte ndër 5 të nominuarit, mirë po pa të shumë që për më zjedhe me mirë në Francë të dush me mbosh një Kylian Mbappé, e që sa të që ne e kemi Zhegrovën tonë, në arqërqërisë, e quajnë, por nuk është në nivellet